Civile mirë se erdhe. Po, njohën, bre. Dajim e këtë vogël. Vërtet është. Ja fol krejt jetën, ja fol çdo sen edhe Pa, në fund pa. çohet tradhton. Pse? Se rroga s'ka. Kallzo drejt, a ishe lidh me një djalë që o fukara apo që ka pare? Drejt, par Zotin e sinqert banu. Pa ti bas hoxha minore si pa pare. Tak, rak, tak, tak. Hajde, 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 pak manga. E di që e lidh me çikën tonë shumë. Çka i kishe thonë çikës tonë në këto momente? Edhe 200 djem. Mi kish fali lumi Allah, me qik kur një se kishë. Vujta, jo nuk vujta, shoku i ngusht mu ka po vujtja, ze Po le tra thëmë bef qafën, le ta thejnë. Po. Kam pa lidhje? Ej. Kur kënoj jone, ti ke lut PlayStation. Me shumë plaka, me shumë plaka, hajde sonte me ti dhe plaka. Me shumë plaka, me shumë plaka, sot dhe lehti del flaka, luhet vallia kuqezi, me tu pan me qifteli. Ta kom një mu që këtë gjithë që të ta ka një mu. Faleminderit shumë. Jo, çka i kishe thonë? Ishi ta ma? Po. Le ta qënë nanën edhe babën e Elbasan baj atje. Xhemila, po na këndon një këngë më na disponu pak. Po mërë pse jo? Moj lulie, me limona Mos u prek në tel se t'luhet nona M'luhet nana, t'luhet nona Ah, lulia jam me limona Mos e ban bërllak, se ti pedemi se s'di unë me fol, ti vetë di me shkretu në sen, edhe kështu që. Ti, Qeli dhe Xhemile, po të vëndajim lala. E, dajim lala. Edhe qka të një dajim O valla kush mos nift Jeve ti me kush mos e nifte Po i nana dallavas O në thonë prej shqiptaris shkurt, me ta thonë troq, kur gjë s'kum bo se që ka me bo. Jo, do të thonë, po vinë ditë të zeza. a?